për shqitje. Por ama mund të dali nga varfria dhe të fitojnë, më shumë se të fitojnë atë jene emigracion, në rrasë se investojnë për transformimin e shpive të tyre në bujtina, në agroturizm, dhe për vërën e shfrytëzim të tokës përreth, të gjithë gjallë të mikëpritjes, sepse traditën e mikëpritjes e keni shumë të fort, me gjithë se disa e thyën që shkojnë dalin kërë rruga ati dhe shi, po gjdo pyll ka dera dhe vete dir ju dhe dhe nga nga tjeder nga nga tjeder për kryuar një mundësi që investimet që kursime dhe emigrantëve të investohen këtu në shpite të tyre. Ne kemi një program që i mbështesim me para jo bërqë, jo kredi, po me grant, me dhu para të dhëna drejt për drejt nga fondi i qeveris apo fondi që qeveria ka marrë nga Komisioni Europian, bujtinat dhe agroturismet, kanë filluar disa projekte, ka disa iniciativa, po duhet këtë shumë më tepër. Duhet këtë shumë më tepër sepse bujtina dhe agroturismi e sjell konsumatorin të këti në shpi, nërko që në qofë se ti je në kushte pa mundësie për dalë në tregë atë e detyrohesh mbush një çantë me patate, mbush një çantë me qep, dhe dalë është rruga që ta gjesh ti blersin në anë të rrugës. Dhe kjo nuk mund do të krijojë dot ekonomi të që qëndrueshme familjare, por vetëm mbi Gana Nga ana tjetër ne kemi bër uljen më të rëndësishme të taksave për bizneset e vogël. Sot bizneset e vogël me xhiro deri në 50 milion kanë zero taksë. Ato me xhiro deri në 140 milion kanë vetëm 5% taksë. Edhe kjo ka letësuar dhe i diku biznes në vogël dhe ka kryu më shumë mundësi. Por, këj vënd këtu, këj aeroport këtu, është mekanizmi që do të bëj një